fillon e 44-ta, Cikalleshi, prantje është Çela, një top brenda zonës, Izuçuku ka goditur dhe Kuksi ka shënuar. Ka kaluar për para tani Kuksi dhe Loja ndoshta do të marri emocionet e tjera, të shenë emocionet, pasi do t'jen Laçanët, ata që do të rrisin volumin. Lojës, Cikalleshi, pjekët tjetër e Laçit, në kërë djathët është Nimani. Nimani në jetë zonës, brënda saj, ka kombinuar me Zefi. Shikojmë tani këtë goditje, dhe vjen goli barazimit, shënuar nga numëri 8. Rezultat logik këtë tani, gëndasit e morën shtruar, nuk e lijuar, që do mos, në hyrjet zonës, por shpesher dhe brënda zonës koridore, dhe vjen goli i barazimit. Mbrojtja pra e pakujdesme për të mbuluar Ademir. Barazim 1-1.